Për fillim kështu në mënyrë të trashë, le të themi, ta shpjegojmë fjalën patundshmëri, që do të thotë çdo pronë që nuk zhvendoset, toka, shtëpitë, banesat, lokalet. Me një fjalë, është prona që qëndron gjithmonë në një vend dhe zakonisht ka vlerë të madhe, se mundet mu përdor për banim, biznes apo investim. Po si kufizon ti tregun e patundshmërisë në Kosovë? Po tregu i patundshmërisë në Kosovë realisht zhvillimin më të madh e ka pas në 5 vitet e fundit, kryesisht prej vitit 2020 e tutje, për shkak kërkesa ka qenë shumë e madhe, investitor ka pas shumë e tepër, konkurenca është rritë dhe si rezultat i kësaj domethënë ka ardhur deri te një rritje më e madhe e patundshmërisë, konkretisht edhe i çmimeve në tregun tonë. Mirë po patundshmëria realisht ka ekzistuar gjithmonë edhe ko ma herët edhe tash edhe do të ekziston gjithmonë, sot ka njerëz, ka kërkesë realisht edhe për tregun e patundshmërive. Edhe është njëna prej industrive realisht që Kosovë është numër 1 ndoshta në sektorin e zhvillimit, po edhe që sjell tyra në ekonomitë përgjithësi. Cilat janë llojet më të zakonshme të patundshmërisë që kërkohen sot? Po tek ne zakonisht kërkesa më e madhe është për apartamente, banesa konkretisht, pastaj vjen te shtëpia. Arsyeja pse janë më të mëdha kërkesat për banesa është për shkak që fuqia blerës është më e madhe tek banesa sesa te shtëpia për shkak të kostos, domethënë që mund e përthekojnë shumë familje, për këtë arsye edhe numri më i madh i blerësve dhe ndërtimet që bëhen sot janë për banesa.